Kapsola dhe fishek zjarre do t'i mungojnë festimeve të këti fund viti. Mbi 15.000 lëndë pirotehnike u sekuestruan nga policia e shtetit gjatë dy javëve të fundit në të gjithë vendin. Ndërkohë, janë proceduar penalisht edhe 10 pronar të subjekteve private që tregtonin në kundërshtim me ligjin. Ndalimi, prodhimi dhe importi fishek zjarreve për përdorim civil u bë përmes një urdhri të firmosur rreth një vit më parë nga tre ministri, ajo e brendshme, mbrojtjes dhe financave. Nga ana tjetër, tregtarët e vegjël pohojnë jashtë kamerave se malli i ka mbetur stok nga vitet e kaluara dhe nëse ky ligj të funksionoj, duhet që lëndët pirotehnike të bllokohen në doganë dhe jo në dyqanet që tregtojnë me pakicë. Sasia më e madhe lëndëve plasëse që nuk respektojnë normat e bashkimit evropian u sekuestrua në Bulqis. Policia bllokoi 7610 kapsola në dy dyqane të ndryshme gjatë një kontrolli rutinë. Bashkia Tiranës dhe bashkitë të tjera në rrethe do të jenë të vetmet institucione që do të organizojnë hedhjen e kontrolluar të fishek zjarreve natën e ndryshimit të viteve. Gjatë monitorimit nga uniformat blu, ka rezultuar se në mënyrë të fshehtë janë shitur lëndë pirotehnike në tregjet industriale të Tiranës, ku janë proceduar edhe 5 persona. Nata ndryshimit të viteve pritet të shënojë edhe më pak incidente nga mjetet pirotehnike krahasuar me vitet e mëparshme.